Policia e kryeqytetit prangosi një 52 vjeçar i cili zhvati 70.000 euro një biznesmeni duke u hequr si zyrtar i lartë. Uniformat blu të policisë bën të ditur se përmes operacionit policor të këtuar arkitekti, në vazhdim me 4 operacioneve të tjera të finalizuara gjatë 5 muajve të fundit, u faktua se Shpëtim Hida, 52 vjeç, përdorte rritet sociale për t'u kërkuar shuma të mëdha parash biznesmenëve, pasi u prezantoi atyre si zyrtar i lartë i një institucioni shtetëror. Ai u kap në flagrancë duke i marrë me anë të mashtrimit 70.000 euro biznesmenit. Policia sekuestroi 70.000 euro, një automjet dhe një aparat celular. Nga veprimet hetimore, dyshohet se 52 vjeçari ka mashtruar edhe shtetas të tjerë në komunikimet në rrjetet sociale duke u kërkuar para atyre, pasi u prezantoi si zyrtar i lartë i një institucioni shtetëror.